Raportiri Knut Fleckenstein e konsideroi vendimtare javën e ardhshme për fatin e reformës në drejtësi, kohë kur në parlament duhen votuar nga pozita dhe opozita komisionet e vetingut. Eurodeputeti Gjermani ka kërkuar Partisë Demokratike që të heqë dorë nga bojkoti parlamentar dhe t'i kthehet punës për të mos bllokuar procesin e vetingut, vendim që do të sillte shtyrjen e negociatave të anëtarësimit të Bashkimit Evropian në një kohë të pacaktuar. Unë i kërkoj kolegëve dhe miqve në Partinë Demokratike të vazhdojnë atë që kanë nisur, por të kthehen në punë. Dhe madje mund t'i siguroj që nuk është vetëm mendimi im, i zotit Han, zonjës Mogherini apo ambasadores këtu, por të gjithëve ne, përfshirë dhe Eduard Kukan dhe Partitë Popullore Evropiane. Ju e dini që kur ne kemi diskutuar reformën në drejtësi, ka qenë një betejë e fortë, në mënyrë që me opozitën të siguronin ndarjen 50-50 në komision. Ju them kolegëve të Partisë Demokratike, mos na jepni ndjesinë që e keni keq përdorur këtë. Minimalja që ju kërkoj demokratëve është që të kthehen në punën e komisioneve, mos e ndalni procesin e vetingut dhe reformën në drejtësi. Raportiri përcaktoi shtatorin si kohë kur ai pret të merret vendimi për negociatat nëse majoranca dhe opozita kanë zbatuar praktikisht vetingun dhe kanë realizuar me standarde demokratike zgjedhjet e qershorit. Mendoj që opozita 4 muaj para zgjedhjeve duhet të ketë qartësi dhe ashtu quajtura qeveri teknike nuk shoh si mund të ketë marrëveshje për këtë çështje javës që vjen. Fleckenstein pati edhe një apel për ish liderin demokrat Berisha. Kam shumë respekt për zotin Berisha. Do të doja që t'i kërkoja që të mos fliste më për atë përrallën sorosiane.